Tani, rikthehemi për një moment te gropa që thotë Edi Rama në fondin e pensioneve. Autori më i madh i gropës në fondin e pensioneve është Edi Rama. Jo vetëm me largimin masiv të trive dhe të punëtorëve të ri nga Shqipëria, por me mos pagesën e kontributeve shoqërore për punojësit e administratës. Nuk ndodh kjo dhe ndërmarrjeve publike. Kjo është e pandëgjuar ndonjëherë, që shteti nuk paguon sigurimet shoqërore për punojësit e tij. Pra shteti marr në zi punojësit e tij. Pra administrata shtetërore është një piramidë informaliteti. Dhe kjo merr fund. Kjo nuk ka ekzistuar. Unë garantoj që do t'jetë i hekurt ligji që njëkohësisht me disbursimin e pagave do disbursohen kontributet për sigurimet shoqërore për çdo punojës të administratës shtetërore dhe të ndërmarrjeve publike në mënyrë të prerë dhe të padiskutueshme. Pensionistët dhanë ide tjera, propozime tjera shumë të arsyeshme. Ata kërkuan që shteti të shmang nga detyrimi fiskal të ardhurat që ata krijojnë pas daljes në pension, pagat që marrin pas daljes në pension. Dhe kjo do ndodh. Mora përsipër që pensionistët nuk do të paguajnë për pagën shtesë sigurime të tjera.